Solsinoane, do t'flasim për botën e televizionit, sot është dita botërore e televizionit, Resuli si një njeri me një përvojë shumë të madhe në televizion, 22 vjet, ai do t'na tregoj më së miri për televizionin edhe botën e televizionit, edhe që ka ndryshuar jetën e njeriu televizionit. Më kujton këtu e 20 vjet për para, kur kam filluar programin e mëngjesit, kështu që me kënaqësi e pranova ftesën. Nëse kthehemi pas të vjen, më kthy pas në shumë emisione që ke qenë pjesë për mëngjesit, lajmeve, emisione këtu se shumë çka, një rrugëtim shumë i gjatë i yti, 22 vite në televizion, do shta masmini na flet për ndikimin që mundet me pas në televizion, jetën janë njerëzve dhe ndryshimin njerëzve, politikave, shumë çka tjetër. Në fakt, unë ndo një herë them, nuk kam jetu para televizionit, e zdi që shumë jetu ndryshe, sepse shumë i ri, 21 vjeç, 20 vjeç kam filluar në media, 21 vjeç në televizion, dhe pastaj gjithë pjesën tjetër të jetës jam në televizion. Kam pasur shumë prezenca në televizion, kam pasur shumë angazhim, ju tani jeni 5 herë në ditun, kanë 20 vjeç që minimum jam 3 herë në javë, do njëherë them, zdi qysh jetoj jashtë televizionit, mirë po, kjo është jeta jonë, kjo është puna jonë, dhe njëherë ti e bën profesionin, pastaj profesionit bën ty. Kështu që televizioni për mua është jeta ime dhe nuk di jetë ndryshe. Po kthehemi pas tek puna jote e parë që ke fillu, që ka qenë në radio, a? Po. Kthehemi atë? Në fakt, ëndra ime, Erinis ishte radio, sepse në vitet 90 radio ishte një medium shumë më i fuqishëm se tani. Po ashtu edhe televizioni ishte i fuqishëm, mirë po në Kosovë nuk ishte televizione, nuk ishte radio dhe ne ndiqnim përmes satelitve, nuk dija ju kujtohet ose a keni pa ju ndonjë fotografi, Kosova ka qenë mbushur me satelit. Të gjithë ta banesat kanë pas satelita. Po banesat kanë pas satelitin. Po jo vetëm ti, po të gjithë, do më thonë, ka qenë imazhi viteve 90-a, sepse ne donim të shihnim televizion. Dhe për mes satelitit e shihnim televizionin shqiptar, në atë ko edhe në Shqipëri ka qenë vetëm një televizion. Nuk lejoheshin televizionet private dhe sigurisht edhe televizionet tjera botërore. Mirë po, unë si ri e kisha ndër radion dhe dëshiroja të bësha gazetari radios, më konkretisht programet ndryshme në radio e fokusin e kisha tek programet e natës. Programet e natës, NATO, pas taj nga që liroj, programet e natës, në fillim kam filluar në Radio Prizreni, një 2 muaj, dhe pas taj me njëherë kam ardhë në Prishtinë, në Radio 21, bëhet fjalë për shtatorin 99. Një vit kam punuar në Radio 21, kam filluar si gazetar tereni, pas taj synoja programet e natës, mirë po ishte shumë e largët, për mua thoisha, nëse mas 20 vjetës, arrijun ta kem një program natë, do t'jem i knaqër. Pra ka që ishin ambicjet në atë ko. Ndërko, e vërteta ndodhe që pas 2 muajsh, ose ato 20 vjetë që unë i mendoja u bënë për 2 muaj, se pas 2 muajsh mu afrua programi i natës, fillimisht një, e pastaj në funde kam përmbyllë Radio 21 me 5 herë brenda javës programet natës. Pra ishte diçka shumë e shpejt. Kalova në këtë vë, nuk di... E din ju, në këtë vë kam filluar për herë të parë lajmet, për ndryshe edicionet e lajmeve ose prezentimin e lajmeve nuk e kisha hiq në atë radarin tim, të themi kështu profesional. Nuk doja të jem prezentues lajmesh. E kam thënë, ju a them edhe studentve, ju a them gjithve, ndoshta ka vleta jo thënja populore që zotë ta qënë ato që se donë. Po pas taj, impakti ishte shumë i madhë, tek unë, po edhe tek audienca. Me qenë se po flasin për televizionin, duhet ta dini që televizionin në Kosovë ka filluar me njëherë pas luftës, sepse 10 vjetë nuk ka patur media, me nga 2 orë program, fillon televizioni i Kosovës në shtator 99, kurse në shtator 2000 fillojnë 2 televizionet njëjtën ditë, Koavizioni dhe televizioni 21. Vetëm nga 2 orë program, edhe në atë ko, kur ishin 2 orë program, unë fillova në Koavizion. Pasi e lash 21-shin, fillova në Koavizion, ishte një ofertë e mirë, atraktive, më pëlqeu, thash, hajtë ta provoj. Por, kur e provova, pas ta ishte e pa mundshme që të shkëputëm, sepse e them kështu,
televizionin nuk mjafton ta duash, duhet ta dashurosh. Dhe në fakt unë dashurova me televizionin dhe sot e kësaj dite jam televizion. Beqa dhe diçka për sa i takon fillimit tim në Koavizion, në atë periudh, moderatorët e lajmëve kishin një, themi kështu, statur krejtësisht tjetër për asaj që prezantoja unë. Ishin më të moshuar, me zërin e trash, pra kështu basi thellë, pastaj me shumë përvojë. Të gjithë ishin një pleadë vjetër. Të njëjtë ishin edhe në 21-sh, kurse në KTV u ndryshu komplet, domethënë, qasja. Dhe filloi Anita së pari, 20 vjeçe ose ndoshta edhe më pak, dhe un aty afër 21 vjeç, sapo kisha bër 22 më duket, dhe audienca një farë mënyre njohë diçka të re. Pra, na akceptoi me njëherë, sepse edhe një djaliri dhe një vajzëre, po bëhe ka me dhënë lajme. Naturisht, kjo ka qenë përgjegjësi për kohën, mirë po, me kalimin e viteve tash ka plot të ri që japin lajme dhe nuk është më problem. Gjithmonë ai pari paguan faturën. Po, ke qenë pjesë e ndryshime dhe shumë ta që ka pësu televizione, është e vështirë me imbjetu kohës pas gjithë këtyre ndryshime që vinë edhe me qëndru ajo figura e njëjtë gjithmonë për publikun? E kjo pytje faktikisht është diçka që më shoqëron vazhdimisht dhe viteve të fundit ja kam bërë shumë herë vetës këtë pytje. Edhe ditëve të fundit akoma e mendoj. Si ne të jetojmë gjatë në ekran dhe të adaptohemi me ndryshimet. Ta keni parasysh, prej 2000-shit deri sot, gjithë çka ka ndryshu për sa i takon medjave. Edhe televizioni, e sidomos me futjen e rrjeteve sociale, smartphone, telefonat e menqur, apo televizorët e menqur, tani e gjithë çka tjetër. Dhe, ju thash që unë mendoja pas 20 vjetësh të kem një program mëngjesi. I bie që tani do të duhet ta kisha një program mëngjesi. Pra, kalon gjithçka që ka ndodhur. Po se ishte e pamundshme në vitet 90-ta gjithçka ka qenë ngadalt në Kosovë. Domethënë kemi qenë në okupim dhe gjithçka nuk imagjinoj se do të ishte kaq e shpejt. Po ashtu, edhe pas vitit 2000, ne nuk e imagjinonim që interneti do të ketë këtë impakt, që rrjetet sociale do ta kenë këtë impakt, që do të ketë iPhone, që do të ketë YouTube, që do të ketë Facebook, të gjitha këto rrjetet sociale, të cilat pastaj e kanë ndryshuar komplet median. Natyrisht e kanë ndryshuar edhe televizionin. E, përsa i takon asaj që duhet ndryshosh vetë, po, unë kam bërë ndryshime. Dhe njëtën time kam filluar me teren në radio, kam hyrë në programet natës që janë programe kështu arktuse, edukuse, gjitha natyrave, sepse se cila ditë duhet ishte ndryshe. Kam vazhduar në programe serioze që janë lajmet, dhe i kam bajtur gjithë jetën, po ashtu, në program të mëngjesit, që është kështu si ju, pak më miqësor, familjar, njerëzit zgjohen, kam eksploruar edhe në emisionet tjera, programin e pasdites në RTK përsëri e kam krijuar unë, që është Imazh, dhe së fundmi kam bërë një transformim krejt tjetër, nga lajmet, që më kanë njohur më së shumti, kam kaluar në një emision në natyre krejt tjetër. Libero që në fakt nuk mund të themun vetëm argëtues ose vetëm informues, po është një loj miksimi të gjithave. I bje që vetë jam transformuar. Në qovë se nuk isha transformuar, nuk isha qenë aktual. Mendojnë që kjo është cilësit? Ju pështuatemi ndryshime, ju pështuatemi kohës? A duhet me bëhë krejt ata që përnojnë televizion? Herakliti e ka thënë këtu e mija vjetë për para në antikë që e vetë mja gjë e sigurët në natyrë është ndryshimi, apo ajo thënja pantarej. Në qovë se nuk ndryshon dhe nuk përshtatësh, si domos në këtë kotë ndryshimeve të mëdha, ti faktikisht del nga loja. E vërteta është që shumë moshatarë të mi, të cilët kanë nisur me mua televizionin, sot janë në mosh me mua, por janë të pensionuar në aspektin e televizionit ose të medias, ose bëjnë një pun tjetër. Ka dhe shumë tjerë që e nisin pak më gadal, dhe tani janë në kulmin e tyre, mirë po për të qëndruar, duhet të ndryshosh, duhet të përshtatësh, dhe kjo është faktikisht sfide se cilit, sepse vetë televizioni ka ndryshu. Mendojnë që është fati ma shumë këto, apo? Fati? Shiko, une nuk besoj shumë në fat, unë jam tek e kundërta, besoj që fati e, themi kështu, e ndjek atë të guximshmin. Dhe për qeni guximshëm,
nuk mund të kesh guximin e ignorantit, sepse atëherë është diçka tjetër. Mirë po, duhet të kesh përgatitjen, duhet të jesh gati. Unë them, ti duhet të bësh gati dhe ta presësh momentin, sepse kur të vi momenti, nëse nuk je gati, atëherë shkatërrohesh. Kur je gati, atëherë e merr momentin dhe e studje. Përmendë edhe rjetet sociale, po mendon që e kanë zbërë rjetet sociale rolin e televizionit, televizorit apo... Mendoj të kundërtën. Të kundërtën. Tani po bëm pak profesor, me qenë se jam profesor. Se cila media, kur ka dalë pas gazetës, është menduar se do t'ja marë, apo do t'ja zbeh shkëlqimin medias para prake. Mirë, por nuk ka ndodhur kështu. Vjen gazeta, pastaj vjen revista, radio, televizioni, se cila është përshtat dhe është adaptu. Ne po jetojmë kohën kur televizioni po përshtatet në fakt, dhe është përshtatur shumë shpejt. Ai impact që mendohet se do ta kenë mediat online, ose YouTube, Netflix, e gjitha këto, për të zbehur televizionin, në fakt nuk ka ndodhur kështu. Pse? Sepse televizioni edhe sot e kësaj dite, i lexova më herët statistikat, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shikohet shumë. Do me thonë, shihet më shumë se 4 orë në ditë televizioni. Ashtu si që ka qenë gjithmonë. Por, çfarë kanë bërë rjetet sociale? Programet televizive, përmbajtjet televizive, këto që po e bëjmë ne, këtu, tani, edhe njerëzit e shohin televizion, apo në televizor, në shtëpi, drejt për drejt, mund ta shohin edhe të tjerët që kur s'kan pa televizor. Pra, ata që nuk kanë pa televizor, e sot kanë një smartphone, e shohin këtë bisedë edhe në rjetet sociale. Pra, vetëm sa e ka shtuar. Dhe sot po njihet globalisht që televizioni përsëri është media më prodhimtare, media kryesore, edhe për informacion, mirë po edhe për aspektet tjera. Kështu që televizioni është mbreti i medjave përsëri. Sot, gjithçka që po bëhet për klikime. Ndoshta mund të thonë për shkak rrjeteve sociale, ndikimin që pe kanë rrjetet sociale, televizioni po ndikohet shumë prej rrjeteve sociale. Pse po mendon që është kaq e rëndësishme të gjithë për klikimin? Shihni çka ndodh. Në të gjithë botën, po edhe te ne, shfrytëzojnë të gjitha media tjera për të arritur në televizion. Pra, hyn në TikTok, bëhen të famshëm, në mënyrë që ju, unë, t'i ftojmë në studio dhe themi ja një fenomen. Pra të gjithë nga media tjera duan të vinë televizion. Ndërsa ne nuk e kemi fort problem. A jemi në TikTok, a nuk jemi në TikTok. A jemi në rrjetet sociale. Në Kosovë ka një diçka. Sistemi i shikueshmërisë televizionëve në kohë reale nuk është që funksionon si duhet. Pra nuk e kemi ditun edhe nuk kemi do shifra me cilat themi ky emision shikohet, ky televizion shikohet. Dhe duke mos e pasur këtë, ne po e bëjmë garën të rrjetet sociale. Pra e kemi zhvendosur të rrjetet sociale. Sidoqoftë, për mua primare është ajo që kalon për mes televizorit, ajo që na shikojnë në shtëpia, e pastaj janë edhe rrjetet sociale. Kur kam nisur punën televizion, nuk e kemi patur këtë breng, ose këtë gajla, apo kemi klikime. Po tani, më falë, në qovë se e ki një emision të shikuar në televizor, dhe ti nuk kujdesës që a i të shpërndat edhe në rjetet sociale, ata që e bëjnë vetëm në rjetet sociale, thënë, po, unë shikohë ma shumë se ti, sepse ti nuk eksiston këtu. E, pra ndaj, ne duhet luajmë tani edhe në këtë piesë. Kështu që është krejtësisht loj fer edhe loj normale. Po audienca dalon, po në rjetet sociale edhe të keqë kuptojnë, sepse shohin vetëm një fragment, shohin vetëm një piesë, nuk e shohin komplet bisedën, nuk e din se çfarë rjetë, shkëputet vetëm diçka që nëziret nga konteksti, pastaj bëhet virale, dhe njerëzit cikurar këtohen duke fyër, duke ofenduar, duke sharë. Dhe më thonë, nëzirin të keqë një farë mënyre të këne, nuk bëjnë mirë, sepse të ke fundit nuk fitojnë qa për asaj pune, po maj mira është që edhe neve nuk nga bëm përshtypje kjo. Në e vërtet, nuk nga bëm përshtypje ftyrave të televizionit jo, po atë kam pengun të njerë komentet e kështë janë, do shtanë e fillim të karierës ose dhe njëherë gjasjetës. Në fakt, nuk më pengojnë, asë nuk më kanë pengu, por ko pasko i ledzoj, arktohem shumë, dhe ndo njëherë disa vretje,
Jo, nuk, nëse janë në murin tim në Facebook, ndë njerë bëj komente kështu na, po kryesisht për sport, dhe që është një tjera. Po ajo që më bënë përshtypje është, ka njerës të cilët janë dashamir, dhe ata që duan dhe të japin kritike nuk të shkruajnë publikisht. Inboxin e kam të mbushur, qovë në Instagram, qovë në Facebook, me njerës që t'japin kritika me vend, të cilët i falenderoj, sepse nuk e keni ide një, nuk e di, me siguria dhe juve. Thonë, në minutën kaq, në sekundën kaq, ka ndodhur kjo. Edhe e sheqet, o, sa i vëmendshëm, edhe me të drejt ta jep një vretje. Ato i marë parasysh dhe ato, sigurisht që na ndimojnë që të përmirsoheni. Por, kjo ushtria e këtyre hejterave të Facebookut, është mirë të ignorohet edhe të mos lexohen ato komente. Po ndalim pak edhe tek mysafirët edhe pjesa hapësira që jepet figurave të ndryshme. Në kohët e mëhershme ka qenë domosdoshmërisht një person i cili ka një prapa vit të madh dhe ka diçka për të treguar, sot po ndodh krejtësisht e kundërta. Është në rregull kjo sipas jush me dal figura ndoshta të thjeshta që jo shpeshherë kanë çka me rrëfyç, kanë çka me tregu? Çiko, televizioni është media masive. Nuk është elit. Në qovë se është elitare, si që është për shembull në letërsi poezia, dihet që e lexojnë pak veta dhe dihet që e shkruan për një elit. Televizioni nuk mund të jetë elit. Televizioni është masiv. Dhe në këtë aspektin e masës, sigurisht që ne duhet t'i filtrojmë. Duhet t'i kemi parasysh se çfarë paraqesin njerëzit. Mirë po nuk mund t'i eliminojmë njerëzit. E rëndësishme është që ti në qovë se e merë një njeri, të thjesht që po thua ti, a i të mos na flasë neve për luftën në Ukrajina, tje, po të flasë për jetën e vetë, të rëfet diçka që është e tia, sepse si a i njeri i thjesht, ki me mija e mija të tjerë, mija e mija histori dhe fate, apo njerë që e gjenë vetën aty. Prandaj, ne nuk mund të ambyllim derën. Ata që thonë televizionit duhet jetë elit, ata thonë që televizionit duhet përfundoj me 20 veta, të cilët cilën në për gjitha mediat dhe vetëm ata e bëjnë idejnë apo e bëjnë fjallën në një vend. Jo, nuk është, televizioni është mas, televizioni duhet shkojt tek se cili dhe duhet t'ja japë se cilit hapsiren. Mirë po, t'ja japë hapsiren atë që i takon. Nuk mund t'a marrë është ti një, si në media sociale, për shembull, hynë dikush nuk e din çfarë background i ka dhe fletë për kodi aspekte shkencore, për çështje të mëdha politike, gjithë çka fletë, mirë po në fakt nuk ka kompetencë. E në qovë se ju, apo unë, e marrë një person që nuk ka kompetencë, dhe i thamë, hajde na folë për këshillën e sigurimit të KB-së, aty jemi ne gabim. Pa i do të klasë për vetën. Kjo është e rëndësishme. Gjithmonë, ata që i japin për parësi këtyre aspekteve elitare, duan që t'i ndalojnë të tjerët. Jo, emisioni im është libero, është liri në thelbë, që do të thotë jemi të lirë për tema, për mysafir, për veshje, për qasje, për gjithë shka. Pra, liri, sepse jeta është kjo. Nuk mund bëhemi diçka që nuk jemi. Përmendë televizionet e para që kanë fillu me 2 orë transmitim, edhe të punën bashkë me ta, po besoj që në atë kohë krejt njerëz janë mbledh në shtëpitë tyre, para televizorit, edhe me i pa lajmet e ditës. Po i këshim djek. Është një memes, apo meme, që e kanë qarkullu shumë në rrjetet sociale, edhe thënë shuni se lajmet aty është fotografuar. Shuni se lajmet. Kështu ka qenë, do të thënë, shuni, edhe neve na kanë thënë, prindrit, pastaj e kemë përjetu edhe atë epokë. I këshim djek disa mendime të shtetarve, që ka dojnë gazetarja jone mëngjesit era, dhe ka pyet shtetarë se sa shikojnë televizorat asë sëtë. Okej. Shumë e në këtejmë prapë në studio, me bisedën. Shëndetje, sa shikani televizion? Televizion? Vesh sport kërku. Vesh sport tjetër ku gjithë që. Që sa keni televizionin që? Që një 50 vjetë. A këqeni regullesht? Regullesht sport kërku, këtu tjera. Ja zakonisht shumë. Në shpet që sa keni shi televizionin herën e parë? Herën e parë, që ta shtregoj, valajnë 70-ën kër janë konë bardhezi. Po, e unë mëndoj shumë me ato antenat, me i regullu, me roke dhe pëdijet edhe
vlazni. Sa shikoni televizion? Shpesh i ka në trend politika, shumë pak. Nuk shikoj. Po televizion, po sa me shikoj tjetër se, vesh televizion. Hera parë kom televizion i Luna, që e di unë në atë ko para 76-të mo, 76-ën që e di, 77-ën që ato e moj menë, se im konë të mi i vogël, që ato e kina pasë e këqyshëm të filma e në konë. Allah, shzi. Po një dy lojë të futbolit. Televizion, mirë shikojmë, po. Hera parë, vite, kure keni marë televizionin për hertë parë? Për hertë parë? Është 70-71. Po i atër kanë qenë më tepër arsimore, kanë qenë muzikë, lajme, qëndrore. Qka preferani me shiku ma shumë televizor? Në Gjermoni, se atje banej halo, atje shikoj Eurosportin ma shumë. Vesh Eurosportin, këtu programet ndryshme, e thash, it's my home, këto vesh krejt familja mojë në adhomas, tu e përsir. Ja, shikoj, hes. Se nuk shikoj? Kaj me shikoj? Se me krasur? Televizion? Jo mjaftu shumë. Jo mjaftu shumë, s'kemi kotë lirë. Jemi nga tetova ne. Nga tetova. Kur u ka një hera parë që i keni marë televizorin? O, 1978, koqa ku e gjata, po. Cilat programës e emisione i keni shikuma, se shikoni? Nuk kemi do një emision të preferum, qa na vinë në rente, shikojmë. Në përgjithsi, i ndjekim programet e Kosovës, po edhe Shqipërisë ma tepër. Ndjekëm kështu edhe mendimet e qytetarëve, cilë të reguan se shikojnë televizion, qovë sport, qovë politik, qovë të emisionet ndryshme. Qatë boni përshtypi ishte edhe një qytetarë, i cili të regoj që ka shiku si do mësë marë me ndatë kohen, ku televizion ka qenë bardezë. Në fakt, unë ju thash para se të fillojnë bisedën, televizioni ka ndryshuar botën, televizioni ka ndryshuar njerën. Shjeni, televizioni është zbuluar, është shpikur, si temi, para luftës dytë botërore. Mirë po, lufta e dytë botërore e ka stagnuar, sepse e shkatroj gjithë botën, kurse fillimet e vërtetat televizionit janë pas luftës e dytë botërore. Dhe vitët 50-ta, kur bota ishte e shkatruar, televizionin në fakt ka qenë një psikolog i madhë për gjithë botën, po e themu në kështu, sepse ju ka sjell njerëzve për jetimet cilat kur më përpara nuk i kishin imaginuar. Komplet njerëzimi e kam fjallën, jo vetëm ne si shqiptarë. Dhe në vitët 50-ta, kur njerëju për ndërton të botën e re, sepse lufta e dytë botërore kishtë shkatruar gjithë shka, mbrëmjet, ato ceremonit e të ullurit familjes para televizorit, ishin shumë momente të rëndësishme. Pas lodhjes, aty ishte relaksi. Dhe në atë periud, televizioni faktikisht të regon se nuk është vetëm për informacion. Pra nuk është vetëm informimi roli i parë, po është shumë më shumë se informacion. Dhe ju jep të njerëzve serialet ndryshme, westernat e parë, pastaj kuizet ndryshme, pastaj aty fillon në fakt edhe muzika, dhe me njëherë, vitët 60-ta vjen epoka e famshme e rock'n'rollit. Pra, vitët 50-ta, vitët 60-ta, në vitin 69, kur njerë ju i parë ullët në hënë, janë 560 diçka milion njerës që e shohin live ceremonin, se si Armstrong ullët në hënë. Pra ju ka dhënë përjetime për te imaginatës. Njerëzit kanë pa gjërat të cilat nuk i kanë imaginuar më herët. Keni parasysh, levizjet. Njerë ju shevesh të fshati vetë. Në vitët 60 është një teorie, Marshall McLuhan, që thotë televizionit do të bëj botën një fshat global. Dhe ashtu e ka bërë.
pse thoni ju fshat global. Ja po jap një shpjegim interesant. Në fshat rrin të gjithë bashk, në fshat din secili për secilin. Kurse në qytet jeton me vllaun në të njëjtën hyrje, mirë po nuk e sheh, sepse është dinamike. E sot bota është një fshat global. Ne dim për ceremoninë në Katar, ne dim për gjithçka në botë, po nuk dim gjëra që i kemi afër. Këto na i ka mundsu televizioni. Pastaj ceremonia e varrimit të Lady Diana's ka arritur shifrat 2 miliard persona në gjithë botën e kanë shiku. Sot në botë janë rreth 1 miliard e 600 milion, 200 deri në 2 miliard televizor. Domethënë, imagjinoni sa shumë televizora si objekte shtëpiake i kemi. Kështu që televizioni e ka ndryshu botën, e ka ndryshu njeriu, i ka dhuru për jetime për te imaginatës ti. Pastaj, ka ndikuar në politik. Fal televizionit, politika edhe komunikimi politik ka ndryshuar. Ka ndikuar në art, filma, seriale, në lifestyle, veshje, gjithçka. Televizioni sot është globalizuesi më i madh. Në fakt, ne si vishemi sot, është si kemi parë para disa vjetësh apo si i shohim në Hollywood, në Amerikë, tjera, tjera. Po ma herët, a e në veshë kështu shqiptarët? Jo, kthehemi 30 vjetë për para edhe e shihni se nuk kemi veshur kështu. Televizioni ka ndryshuar muzikën. Apo, dhe më thonë, nëse kemi parasysh MTV në vitin 80-81, e gjithë qka tjetër ka ndryshuar televizioni. Kurse sot, transformimin e madh edhe futjen e gjitha medjave në një these kanë bërë interneti dhe rrjetet sociale. Prandaj, televizioni është socializues shumë i madh dhe agent kulturor shumë i rëndësishëm për njerin. Sot njerëzit nuk shkojnë shkollë, por përmes televizionit din gjithçka, edukohen, natyrisht televizion përvidhen edhe aspekte negative, edhe gjëra që nuk do të duhet i shihnim. Mirë po, është një aspekt tjetër. E madhja, apo pjesa kryesore, është se televizioni është ka impaktin pozitiv. Jemi në minuta të fundit të emisionit, veç dashta me ta bodhe një pytje të fundit, sa i përket publikut shqiptar, qka po preferojnë me pa ma shumë emisione politike, apo arktuse? Nëse themi shqiptar, do ta kemi parasysh edhe Shqiprinë, edhe Maqedoninë, edhe Kosovën. Në fakt, në Kosovë ka një lloj deformimi, që është imponuar nga mediat vetë, nga televizionet, për shkak se janë produkte më të lira dhe për shkak se jemi shumë maraklin politik, ne kemi deformuar televizionin. Dhe sot shumica e emisioneve janë politike, nuk do të duhet e ishin. E mira do të ishte të kishte një lloj balanci, okay, politika shumë e rëndësishme, mirë po jo gjithçka. Kështu që e mira do të ishte të kishte sa më shumë emisione në prime time, kam fjallën, të cilat kalojnë për te politikës dhe ju japin mundësi edhe fushave tjera. Po, nështë ta një mësaj mirë për gjitha televizionet edhe për gjitha ta që qëndrojnë në krye të tyre. Paj, mesajin e dine dhe ata mirë, po është puna që ju kushton pak ma shtrejnë kjo pjesa tjetër. Në sëllë, po drejtojmë kështu në sëllë, falimderit shumë që ishe sot me ne dhe që ishe nuam bashkë këtë ditë, tu e pas palasysh bagajin të të madhë që e ke në televizion edhe në ekranet e shikuzve në televizionat të objektin edhe pajisjen që e kemi gjithë se cilin në shpe, pa dyshim kontributit edhe gjithë atyre që punojmë në për mediume, në për televizione, është i pashmangshëm. Falimderit shumë, kënaqësi që isha sot në të shtatë. Falemderit shumë. Po e përfundojmë bashkë emisionin. A fundi është? Ora është 10:02 minuta.